Përshëndetje të dashur nxënës. Në fizikën e klasës 9 do të njemi me temën qarqet e lidhjes në seri. Të gjithë kemi vënë re që në brëndësi të llambës elektrike ndodhet një tel përcjellës, një spirale e hollë përcjellëse, e cila skuqet dhe ndriçon kur në të kalon rrym elektrike. Pse ndodh kjo dukuri? Pra, pse skuqet dhe ndriçon spiralja e hollë përcjellëse që ndodhet në llambë elektrike kur në të kalon rrym elektrike? Kur në llambë kalon rrym elektrike, teli i hollë përcjellës ose ajo spiralja e hollë i paraqet një lloj kundërshtie kalimit të rrymës elektrike. Pra i paraqet kundërshti kalimit të rrymës elektrike. Si pasojë kësaj kundërshtie, një pjesë e energjisë elektrike shndërrohet në nxehtësi dhe dritë. Pra thamë që spiralja i paraqet kundërshti kalimit të rrymës elektrike në ta. Madhësia që karakterizon kundërshtin që i paraqitet rrymës elektrike në një përcjellës quhet rezistencë. Rezistencën elektrike e shënojmë me shkronjën R të madhe. Çfarë është tensioni elektrik? Ne u njohëm me intensitetin e rrymës elektrike. E rikujtojmë së bashku. Intensiteti karakterizon madhësin e rrymës elektrike që rrjedh në një qark elektrik. U njohëm dhe me rezistencën elektrike. Madhësia që karakterizon kundërshtin që i bëhet rrymës elektrike në një përcjellës quhet rezistencë elektrike e përcjellësit. Në jetën e përditshme, për të zhvendosur një trup nga një pikë A në një pikë B, ne ushtrojmë forcë. Pra, për të zhvendosur trupin, ushtrojmë forcë. Themi që kemi kryer punë. Për të kryer punë, ne harxojmë energji. Bëjmë një paralelizëm. Po për të zhvendosur ngarkesat elektrike ose rrymën elektrike, nga një pikë A e përcjellësit në një pikë B, duhet që burimi i rrymës të kryej punë ose të harxoj energji. Puna e kryer ose energjia e harxuar nga burimi i rrymës për të zhvendosur rrymën elektrike nga një pikë A e përcjellësit në një pikë B quhet tension elektrik. Ndërmjet këtyre pikave të qarkut, tensionin elektrik ne e shënojmë me shkronjën U të madhe. Pra, ne u njohëm me madhësi fizike si intensiteti i rrymës elektrike, rezistenca elektrike, tensioni elektrik. Këto madhësi fizike ne do t'i shfrytëzojmë për lidhjen e elementeve në qark. Nëse elementet në qark lidhen në varg njëri pas tjetrit, kemi të bëjmë me lidhjen në seri, pra kemi të bëjmë me qarqet e lidhjes në seri. Në figurë paraqitet skema e një qarku elektrik. Të tregojmë elementët e qarkut elektrik dhe të përcaktojmë nëse qarku është i lidhur në seri. Thamë që ne elementët e qarkut tashmë i paraqesim me anë të simboleve. Le t'i tregojmë elementet e qarkut. Është burimi i rrymës, teli i përcjellës, ampermetri, i cili është mjeti që shërben për të matur vlerën e rrymës elektrike në qark. Çelësin dhe shohim që kemi të bëjmë, pra kemi në këtë qarkun elektrik dy llamba, të cilat janë të lidhura varg njëra pas tjetrës. Qarku në të cilin element
lidhen varg njëri pas tjetri, quhet qark në seri. Le të komentojmë skemën e qarkut paraqitur në figurë. Çelësi në këtë rast është i hapur. Në qark nuk kalon rrymë elektrike dhe llambat nuk do të ndriçojnë. Në lidhje në seri, vëmë re se nëse njëra nga llambat nuk ndriçon, edhe llamba tjetër nuk ndriçon. Pra, llambat ose ndriçojnë të gjitha, ose janë të shuara të gjitha. Nëse mbyllim çelësin, në qark kalon rrymë elektrike, llambat do të ndriçojnë. Pse ndriçojnë llambat? Sepse në qark kalon rrymë elektrike. Ampermetri tham që shërben për të matur vlerën e rrymës elektrike në qark. Ampermetri lidhet në seri me elementin të cilin ne duhet i matim vlerën e rrymës elektrike. Në qarqet e lidhjes në seri, si në rastin ton, skema e të cilit paraqitet në figurë, pra në qarqet e lidhjes në seri, rryma elektrike rrjedh vetëm në një drejtim. Nëse njëra nga llambat tigjet, pra jemi te qarqet e lidhjes në seri, elementet lidhen varg njëri pas tjetrit. Nëse njëra nga llambat do të digjet, llambat e tjera nuk ndriçojnë, sepse ndërpritet kalimi i rrymës elektrike në qark. Pra nëse një nga llambat do të ndriçojnë, edhe llambat e tjera nuk do të ndriçojnë. E theksojmë, në qarqet e lidhjes në seri, të gjitha llambat janë të lidhura varg njëra pas tjetrës, ose janë të ndezura, ose janë të gjitha të shuara. Duhet të themi, gjithashtu, se në qarqet e lidhjes në seri, rryma elektrike e kalon në një drejtim, dhe intensiteti i rrymës elektrike është kudo i njëjtë, në çdo pjesë të qarkut. Pra, vlera që mat ampermetri i vendosë në qarkun elektrik si në figurë, tregon vlerën e rrymës elektrike në çdo pjesë të qarku. Pse? Sepse intensiteti i rrymës elektrike në lidhje në seri nuk ndryshon. Është kudo i njëjtë për çdo pjesë të qarkut. Po tensioni në lidhje në seri. Thamë që intensiteti në lidhje në seri është kudo i njëjtë për çdo pjesë të qarkut. Po tensioni në lidhje në seri. Rikujtojmë çfarë është tensioni, puna e kryer, ose energjia e harxuar nga burimi i rrymës, për tejçimin ose për kalimin e rrymës elektrike nga njëra pikë e qarkut në një pikë tjetër, quhet tension elektrik. Formojmë qarkun elektrik, skema e të cilit paraqitet në figurë. Pra, jemi te qarqet e lidhjes në seri. Qarqet e lidhjes në seri, elementët janë lidhur varg njëri pas tjetrit. Le të komentojmë figurën së bashku. Pra, është dhënë skema e qarkut të lidhjes në seri. Të tregojmë elementët e qarkut. Është burimi i rrymës, teli i përcjellës, llambat të lidhura në seri. Vini re se si është lidhur voltmetri. Voltmetri është aparati i cili shërben për të matur vlerën e tensionit nga njëri skaj i përçosit në skajin tjetër. Për të matur vlerën e tensionit në secilën prej llambave, voltmetri lidhet në paralel me skajet e secilës llamb. Pra, janë vendosur 3 voltmetra. 2 në skajet e secilës llamb, si dhe 1 voltmetër në skajet e të dy llambave së bashku. Matjet tregojnë se tensioni i përgjithshëm, pra tensioni në skajet e të dy llambave, është i barabartë me shumën e tensioneve në skajet e secilës llamb. Pra,
tensioni në skajet e dy llambave me rezistencë R1 dhe R2 të lidhura në seri. Po flasim për qarqit e lidhjes në seri A, pra tensioni në skajet e dy llambave me rezistencë R1 dhe R2 të lidhura në seri, është i barabart me shumën e tensioneve në skajet e secilës llamb. Duke shënuar me U, tensionin e përgjithshëm, pra tensionin në skajet e dy llambave të lidhura në seri. Me U1, tensionin në skajet e llambës me rezistencë R1. Dhe U2, tensionin në skajet e llambës me rezistencë R2. Bëm re se tensionin në skajet e dy llambave është i barabart me shumën e tensioneve në skajet e secilës llambi. Pra, U është e barabart me U1 plus U2. Po për intensitetin e rrymës elektrike, si thamë? Intensiteti i rrymës elektrike në qarqet e lidhjes në seri është kudo i njajtë. Marim një shëmbull së bashku. Një nxënës lidh 1 ampermetër në qarkun me një pilë dhe një llamb. Leximi i ampermetrit është 0.4 amper. Ai e lidh ampermetrin në anën tjetër të llambës. Shikojmë. Qarku është i përbërë nga një pilë edhe një llamb. Pra kemi të bëjmë me qarqet e lidhjes në seri. Leximi i ampermetrit në njërën anë të llambës ishte 0.4 amper. Po në anën tjetër të llambës, sa është tani leximi i ampermetrit? Si thamë për intensitetin e rrymës në lidhjen me seri? Intensiteti i rrymës në qarqet e lidhjes në seri është kudo i njëjtë në çdo pjesë të qarkut. E lexojmë përgjigjen së bashku. Leximi i ampermetrit do të jetë përsëri 0.4 amper. Pra nuk do të ndryshojë. Intensiteti e rrymës elektrike është kudo i njëjtë në çdo pjesë të qarku në qarqet e lidhjes në seri. Shpjegoni përgjigjen tuaj. Shpjegojmë së bashku me mësuesen. Kjo sepse në qarku në seri, rryma elektrike është kudo i njëjtë në çdo pjesë të qarku. Pra, si për para llambës, edhe pas saj. Faleminderit.